Në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Miri i Zotit tonë Jezu Krishtit, dashnia e Hyjit dhe bashkimi i Shpirtit të Shenjtë qoftë me ju të gjithë. Dhe me shpirtin tënd. Vëllezër dhe motra, t'i pranojmë mëkatet tona, që të mund t'i kremtojmë denjësisht misteret e shenjta. Po e rrëfehem. Mbi të Gjithëpushtetshëm dhe ju, o vëllezër e motra, se kam mëkatuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për ma të madhin fajin tim. Prandaj po e porositem së Lumës Mari, gjithmonë Virgjër, të gjithë engjëjve, shenjtërve dhe ju, o vëllezër e motra, që të luteni për mua Zotit Hyjit tonë. Hyji i Gjithëpushtetshëm pastë mëshirë për ne, na faltë mëkatet tona dhe na përcjelltë në jetën e pasueshme. Amen.